Tërmeti me magnitud 5.3 trondit njerëzit në këtë ishull. Një tërmet me magnitud 5.3 është regjistruar në orët e para të të shtunës në brigjet e ishullit të Kretës në Greqi. Si pas, EMSC tërmeti ka ndodhur në orën 4:13 minuta dhe ka patur një thellësi prej 10 kilometrash. Tërmeti është pasuar nga lëvizjet të tjera sismike, por me një magnitud më të ulët. Deri tani, nuk raportohet për persona të lënduar apo dëme materiale. Në këtë ishull jetoj edhe një numër i madh emigrantësh shqiptarë.